op weinig bezet. Ze hadden een jazz met mijn wanteam. We gaan een beetje tekeneren met personaliteit voort. De kjombert me doet dus gaan. Pra, het is waar dat tot. Njeri me personaliteit voort. Në shumë aspekte, po da mendosh, persona që kanë personalitet fort, janë personat të cilët janë shumë të ansuar, që do thot, ose kjo, ose ajo. Unë mendoj këshu është shu. Do bëj këtë, do bëj atë. Ti ke këtë mendim, e ke gabim, e tjera, e tjera. Pra, në shumëricën e rasëve, që do thot personaliteti fort, do thot që nuk e fleksibilitet, nuk e elasticitet dhe e sheh jetën në një mënyrë shumë të kufizuar dhe strikte. Pra, shpesh herë, njerëzit që kanë personalitet fort janë në fakt njerëzit më të vështirë për të pasur afër. Personaliteti fort do të thotë që je edhe pak kokë fort. Personalitet qëtë i putë do të thotë që ke fleksibilitet, elasticitet dhe shë jetën më afër asaj që farësh në të vërtetë.